Tragedia e Gurlurës, kullat thuajse boshe dhe vendi që nuk e pushtoi as turku, as shkja. Në majat e thepisura të Gurlurës, atje ku gjeti shushurin nëpër erë dhe ku dielli prek majat e maleve si për t'u ndalur e për t'i dhënë jetë këtij vendi të lashtë, sot mbretëron heshtja. Kullat e Gurlurës, krenaria dhe trashëgimia e këtij vendi qindra vjeçar, janë thuajse bosh. Ato që nuk arritën t'i shkretonin as turku me zjarrin e tij e as shkjaju me shpatën e tij, sot i zbraz një rrugë e cila në emër të zhvillimit la pas vetes fshatra të shpopulluara. Kasole të mbyllura dhe një gur kujtese mbi humnerën e kujtimeve. Nuk është e lehtë të shkruash për këtë plagë. Nuk është e lehtë të numërosh kullat që shikojnë qiellin me sytë e dritarëve të errëta dhe që dikur gumëzhinin nga jeta, këngët e luftërat. Nuk është e lehtë të mendosh për ata që lanë jetën në shtegun e cjalicave, atje ku guret lëvizin si hije dhe ku hapat janë më të rëndë se shpirti. Në këto rrugë të rrezikshme që përshkohen nga kafshët e egra dhe mendime të trishta, shumë humbën gjithçka. Fshati, që ishte një histori më vete, u zbraz. Banorët u shpërndan në kërkim të një jete më të mirë, duke lënë pas një boshllëk që asnjë pushtues nuk e shkaktoi dot. Sepse pushtuesit iknin, por banorët ngeleshin. Sot nuk ka as turk, as shkia, as trimëri që mund të mbrojë këtë vend nga murtaja e Haresës. Kulla e boshe, rrugë pa këmbë njeriu, oxhak të ftohtë dhe një heshtje që thërret nga shekujt, mos më harroni. Por Haresa vjen si një rrufe që nuk pyet për asnjë histori. Ajo shuan gjithçka, këngët, gjakimet, burnin dhe dhimbjen. Sot, Gurlura është një kujtim i dhimbshëm për ata që ende kujtojnë. Është një dëshmi e hidhur për forcën që mund të ketë një rrugë e vetme për të zbrazur një fshat të tërë. Është një fjalë e heshtur për ata që mbeten rrugëve të cjalicave, për ata që ranë në humner me ëndra të pathëna. Mbetet të pyesim, a do të zgjohet ndonjëherë Gurlura? A do të rimbushet me jetën që dikur e bëri legjendë? Apo do të mbetet një varr i hapur i një kujtese që nuk arriti të mposhtej as nga turku, as nga shkia, por vetëm nga Haresa dhe rruga që i mori gjithçka?